Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot jemi përsëri në tregun, sepse është tregu i përdorurave. Ka shumë, sot është vetëm për rroba, plus ka edhe lule. Dhe dëshojmë shpresojmë të gjejmë të një gjë cute. Edhe plus do bëj dhe foto me këtë veshin që kam sot. Me zi më ka dalë gjumi sot, jam zgjuar me zor. Edhe isha kështu deri në moment fundit, jo, s'do vi, pastaj thash, ok, po vi. Edhe shpejt jam kështu si e vdekur. Jemi këtu te rrobat e plazhit, po kemi gjetur dy shumë të bukura. Që është kjo kafë. Ka dhe këtë pjesë njëtë këtu. Dhe kjo jeshilja është shumë njëtë. Prit pak disë. Kjo jeshilja. Shpresën të rri bukur. Pa, që ka dhe një, është si jeshilja këmë duket. Që ka dhe një lejla pastel. Si jeshilja. Po, që ka materiali që ditë shumë. Gjeti dhe dy tje, sepse motra ime është për të kontroluar, nuk jam fare tip që kontrolon. Kjo është bëj qjell që ka dhe pjesë detajesh. Këtë përën e pas kanë gjitha njësoj. Kanë dhe këtë pjesën këtu që duket që janë si të reja. Edhe këtë ngjyrën kështu. Pritë si është kjo? Edhe kjo si prejmë duke të si ato është, prit. Jo, e ka këto pjesën këtu qik më ndryshe. What? Okej, ba. Pasaj seleksionojmë, thjesht njëheri ruaj mos t'i marrë njëri. Dhe unë thjesht rrido, me thëmë presë që ajo të gjejtë gjëra se... Unë në kontroloj do të në gjithë këtë dëngë. Kanë këto që i kemi me dy mëndje, nuk e di. Po kanë këtë formën e lezeqme që më pëlqenë. Kjo është si ajo njud me kafë, zez me njud. Kjo kishtë material që di që, nuk e di. Nuk. Nuk e di, shife që materiali është. Oke, nuk. Jeshile? Fardere e vogël kjo. Nuk e di pëse është ka që e ullet. I bëm edhe fotot e ka jo dera e vogël, më kam pëlqy shumë si kanë dalë. Hera parë se zakonisht do 10 vjetë që të më pëlqenë. Po që... Thjesht i hodha një sy, isha okej, kjo më pëlqen, do më thënë një dëgjë zgjedh që do më pëlqen, kështu që i këm nga të. Ta një po merë, motra ime, pak midhje kam përshtypje, nuk e di, midhje me guac të bardhë, nuk e di a ka nëmër tjetër specifik, po. Po merë kështu për duer spagedi, se i pas ka shkëmëndja. Jam shumë me lumë, tur me fotën, hera për në jetën time. Qëko qa bëndezi. Hajde nga të regoj pak si e vesh, Dezi. Dezi, shiko sa bukur është veshur. Shiko sa yllë, shi. Nuk e di, nuk e di. Kujti kanë gjarë, rëtullohu që... Jam gjarë në kena, në kena. Rëtullohu, rëtullohu. Për foton që ose jeni kurios, mund të shkoni t'ek Instagramit t'i shikoni, besoj kur t'dali kjo video dhe i kem hedhur. Se është një veshje gojja ndryshe nga veshje që veshmë zakonisht, se unë vishë më sportive, kjo është më me këto tipet lino, por prap gojja më, jo ekstravagante, nuk disi t'a qaj, më shumë se sa vishë më zakonisht. Ju, sa rënd, sa shumë për shoka. Po si që e shqip këto, a ka nëmër të veçan që ose dini gjë më thoni? Midje... Se nuk janë ato të zezat gjigandet? Midje... Po një italisht... Ba... Ne erdhëm në shpi, kishte qënë posta, dëhëlloja mua aty, sa po ikte, na kishte në gjitë madje dhe këtë si letër që kemi qënë dhe si gjetëm. Dhe shqyqyr që i kapëm edhe ishim, kishë qëndë një përësi, po, ja bërë edhe morëm direkt se kush i këtë me ndjek pastaj në përpost dokumentat e shkollës. Ishim to shqyqyr i mora dhe këto që duhet bëj prap vizën, sepse ID jam ka skaduar nga virusime që nuk i ka do të me rinovu, duhet bëj prap vizë. Të tregoj se qëfar morëm, në background po fletë rej, pa merak, ishte kjo këmisha, një euro, shkjo në gjyra shumë e bukur, kishte këto mundi të shkurtra që në fakt nuk më pëlqeni shumë, kishte ose për i flasë, brëndaj. Kishte këto mundi që së më pëlqeni shumë këshu të shkurtra, por që po t'i këthesh në gjyra shumë bukur, por në gjyra është yllë dhe për një euro është super. Të për një i t'i vënd, sa ishe këto? Tre. Tre euro ishi këto për lejë.
Tek dyqani rrobave të plazhit fillimisht ishte kjo kapele me Winnie Pooh, për rinj që na i la 2 euro. Ndërsa rrobat e plazhit ishin nga 3 euro. Atëherë, fillojmë me këto. Janë këto baza që ishin set. Tani kjo pjesa këtu nuk më pëlqeu, që doja heq këto. Por këtë ja morëm një palë rroba banjeve të tjera, që është ky kali detit. E morëm një palë rroba banjeve të tjera dhe e vuma aty sa për momentin, po doja vjej vetëm nga njëri krah, edhe doja heq këto vetat. Ka dhe këto të poshtmet, asnjë s'kam provu, nuk e di a do mbojnë, po që normal lejohet me i kthy aty vetëm e ndrim, kur bëhet mërkura tjetër, mund t'i kthesh, t'i ndrosh me diçka tjetër. Këto, duke qenë se këto nuk ishin vatjet, vetëm studienat, ne la 2 euro nga 3, do më thënë. Po ishin shumë të lezetshme, këto janë motës time, me qa fjallë. Është ky bati që është blu, nuk dallohet shumë këtu. Po është blu, këtu i ka këto pjesët kështu. Edhe nga mbrapa e ka prerjen kështu, ka dhe këtë gjën. Këtë... është me shkuriz hapur. Gjitha batit kanë gati një prerje. Ishte kjo kafja që ishte shumë mëllë. Edhe kjo pëtë një të më prerje ka. Këto thjesht i ka si më me tërhequra këtu këtë formën, edhe ka këto. Këto nuk do t'i heqë. Edhe mbrapa ka dhe kjo këto. Po ishin... tamam si të reja, nga 3 euro nuk i gjenë mas një vënd. E mira e këtyre është edhe se mund t'i veshësh në verë si bluze, thjesht si kanatiere me jeanse. Nuk është e thënë me t'i bësh si rroba plazhi. Ishte kjo ngjyra tjetër shumë e bukur dhe kjo nuk e di, këtu më duk çuditshëm, sikur këto i ka shumë afër me njëra tjetrën, por edhe shpinën e ka si drejt, nuk e ka komplet kështu si ut hapur, e ka drejt. Kjo është si tip si ato kanatiere kështu këtu katror. Këtu i ka këto tërhequrat. Dhe nga mbrapa ka këtë si me flutur, ka kurizin e hapur, po e ka këtë pjesën këtu. Është kjo i ziu, kjo është pak më ndryshe, do më thënë e ka këtë si tre këndësh, ka këtë pjesën njud, edhe nga mbrapa është i hapur, dhe si kjo është edhe versioni kaf. Versioni kaf që është po e njëtja ide, si është kafe, edhe ka këtë njudin këtu, edhe hapur nga mbrapa. Rëm të kjo bluja që nuk paravesh me patterns, me figura, së thuet. Por, ishte i lezeqë. Edhe prap, kjo prerja kështu më pëlqen shumë të kjo pjesat të që e kanë. Edhe me shpinën hapur. Kjo është me bukura, me ndojtë, me thënë gjyra. është nga marka Triumph. E ka po kështu të pjesën. Edhe më prapa e ka këtë kurizën e hapur, pa e ka kështu të tërhequr këtu. Shumë kjutë. Tani duhet të provoj të gjitha të shopin, po që ndo një që së më bënë. Kjo për shembol ishte ajo jeshilja, shumë nice. Edhe rrëpat i ka të mirë sepse mund t'i ngushtosh dhe t'i lojë lërë sa të buash. Edhe kurizë është kështu, këtë e hapur. Edhe po i veshët me gjitha, mund t'jetë edhe si ka në tjere verore dhe me gjitha këtu me belt lartë. Gjitha për njëti funksion ka, ndëmë thëmë mund t'i vendos një gjitha dhe si ka në tjere. Kjo edhe pësi ishte shumë e bukur, doja jap mami, duke qënë se këtë përjen këtu e kishte drejt, edhe është qik stili vjetër të pjesa e përës, po që ishte shumë mjullë gjithësi. Pas taj, ato dy kafja dhe zeza që kishin shirit i një dishin të mbëdhaja, ndërsa kjo nuk më kështu dhe shumë. Pjesa mbrapa, najs ishte edhe pëse kishtë ato si pëtër në gjatë e qikësi ato të kalamajve, ndërsa këtu nuk më pëlqen të serinte, ka që është e hollë dhe nga që ka këto formën shumë nuk është të mbante shumë gjatë si dy rrahë. Edhe nuk më pëlqeu kjo. Ndërsa të tjera të ishin gjitha shumë mjullë, sidomos ajo bëqelja me figura rinte shumë super, edhe bluja erët që kanë ato modelin me tel këtu dhe kështu shumë mjullë, edhe limoni gjitha shumë gjitha të bardhat shumë super, super super të gjitha. Dhe ime ishte në një vënd 20 minuta larkë për të marrë një si tip tavoline si karot nga ato që shesin. Po është vetëm pjesa e poshme se do të bëjmë një DIY, t'ja bëjmë pjesën e qatis për t'a pas për ditë lindje për të vendosur çokolata karamele sipër. Edhe është kjo këtu. Ishte shumë e lezetshme. Ne kishim plan për t'a bërë gjithën vetë në fakt. Do e bënim me drasa gjithën nga fillimi, por shqyre gjete këtë online të përdorurat.
Edhe ishte shumë super vete, kishte edhe rrotën dhe këtë pjesën, kjo i hiqej. Ishte shumë yll, edhe këtë pjesën ku e shtyna ka vetë. Duke qenë se do në shkonte po isoj çmimi me blet drasat me e bërë, edhe me këto, e bërëm direkt, edhe do i vendosim këto drasat e larta dhe pastaj çatin sipër. Normal që edhe do e lyjmë. Morja të në asohi dhe për të ngrënë. Kjo është shumë gjigant, kjo të ngopë në sekundë. Ndërka jo e ka shumë në plan që të bëjt dhe dark me ato midjet që mori. Se unë grepash i kështë marrë kështu isha, nuk të bëjnë dark ato, po do i bëjnë unë që isha po. Wow, ku të bënë gjokë i sandwichi a bënë te? Kjo është është si kështu për nxemi unë që isha. Sigurt, okej. Okay. Ishtë ka që smooth, ka që bukur, kjo pjesa këto, si pancake. Tani është ora 10:30, unë po editoj në fakt një video që do postoj nesër. Më pas do bëj skincare-n, të hej gjithë make-up-in, të pastroj fytyrën, edhe me shumë mundësi do flej gjumë se sot jemi super lodhur edhe nesër na pret një ditë tjetër plot me gjëra të tjera. Qësi ju pëlqeu kjo video, ju lutem bëj një like, komentoni poshtë cilin nga kostumet e banjo si pëlqeu më shumë, edhe gjithashtu bëni subscribe që të bëj sa më shumë video të tjera. Bash ne do shihemi në videon tjetër. Deri atëherë, mirupafshim. Eres para mí, me lo ha dicho el viento, eres para mí, lo oigo todo el tiempo, eres para mí.